drënica, si drënic, nuk ka qenë veç për luft, po drënica ka pasur edhe njerëz të mëshëm. Fadil Geci, u ardhi unë në shkollë, tha do mi formu parti. Në atë këshillin e sus, ka qenë edhe Hamzi Ashari. Idrizi, pare ka thirë, ka thunë, ka thonë, s'ka mo, lidhe socialiste. Qerdja e parë e UÇK-s është me Ademi Asharin, me Hamzen, Sahete, Muse, Fadil, Kodra, Zënën Kodra, Gjem Kodra, Jakub Nura, Avni Nura, Shtatë Lazit, Nasharev Sultanin, Ismet Rahmonin. Për këto dhe shumë të tjera, bashkëbisedojmë me intelektualin Gjafer Murtezaj vetëm në Klan Kosova, këtë të premte nga ora 19:00 në emisionin Fakte me Adnan Merovcin, pjesa e parë.